Erdhi u ngjit në sken aty ku kishte ndërruar të jetë gjithmonë. Aktori Vildan Maksuti që vepron në Belgjik, sa herë që vjen në vendlindje e viziton teatrin e Kumanovës. Megjithsa ai u bë aktor filmash, nuk e përjashton mundësinë që të aktrojë edhe në teatr. Vildani ka bërë karrierë të bujshme në kinematografinë belge, ku ka kryer shkollën e aktrimit në Akademinë e Arteve në Bruksel, por pastaj ai ka studiuar edhe në Shkup. Mirë, po ndërkohë duhet të udhëtohesha shumë në Belgjik për projekte tjera që më ftuanin. Gjatë studimeve, gjatë kohës së studimeve kam duhet të anulohej shumë role sepse nuk kisha dëshirë të alo fakultetin mbrapa. Kisha shumë dëshirë që ta mbaroj të kem diplomën e këtujt në të Republikës të Maqedonisë. Roli i tij i parë më i spikatur ishte në filmin belg Dosier K, ku ka luajtur për krah aktorit Blerim Destani. Kjo i hapi rrugë për role tjera në filmat Aspe, Vermist, Family, The White Queen e të tjerë. Por në filmin e fundit Der Eder, ku Vildani luan rolin kryesor, ka një personazh mjaft të rëndësishëm për të. Vati ishte nder i madh që të aktorësha me mamën time, sepse ato nuk kishin mundësi të gjejnë një aktore shqiptare që mund të përshtatet të bëhej nëna ime. Dhe ashtu vendosa që nëna ime të bëhej edhe aktore në atë serialin. Kishim 3 muaj gjirime, ishte fantazi. Më shumë kemi qeshur. Me nënën e shikoj si kolegë, si në ka lidhë shumë ki projekti i Der Eder. Përveç roleve filmike, Vildan Maksuti ka marrë pjesë edhe në videoklipe promovuese të brendeve të ndryshme, kurse personazhin kryesore ka performuar edhe në këngën Light It Up të artistit të mirënjohur DJ Antoine.